Përshëndetje, shqiptarët e mi, po u flas nga zyra direkt, nga zyra e kryeministrit, nga zyra e kryeministrit të qeverisë teknike. Të dashur shqiptarë, u erdhi dita e gëzimit. Erdhi dita e intelektualëve që s'janë përfillur për 35 vjet. Përshëndetje, shqiptarët e mi, po u flas nga zyra direkt, nga zyra e kryeministrit, nga zyra e kryeministrit të qeverisë teknike. Të dashur shqiptarë, u erdhi dita e gëzimit. Erdhi dita e intelektualëve që s'janë përfillur për 35 vjet. Përshëndetje, shqiptarët e mi, po u flas nga zyra direkt, nga zyra e kryeministrit, nga zyra e kryeministrit të qeverisë teknike. Të dashur shqiptarë, u erdhi dita e gëzimit. Erdhi dita e intelektualëve që s'janë përfillur për 35 vjet.